Megjithatë, edhe për hir të korrektësisë, edhe sinqeritetit ndaj gjeneratave të reja dhe brezave që do të vinë, le ta dinë ata që kanë lindë pas vitit 99, që vërtet në këto 2000 vjet të fundit ushtri më të pastër shlirimtare në Ballkan dhe në Evropë nuk ka pasur ushtri shlirimtare Kosovës. Këto fakte dhe këto dëshmi janë të botuara në tri vëllime të Radios Kosova e Lirë, prej ditës së parë deri në fundit. Çfarë barbarie, mizorie, çfarë dhënime, çfarë vrasje ka bërë Serbia. Edhe në agjencionin e lajmeve Kosova Pres, i cili agjencion, edhe e cila radio, drejt për drejt, le ta dinë rinia, se ata nuk e dinë çka Serbia. Po, me sy. Le ta dinë. Ky është vetëm një segment, ose një segment po shumë i rëndësishëm. Ka ekzistuar mediume. Po shumë i rëndësishëm, një segment po shumë i rëndësishëm. Një segment për me Kosovën prej vitit 89. Le ta dinë rinia. Kjo ajo. Le ta dinë rinia që ajo garanci. Ka pas 6 djem dhe vajzat zot, zojat, sa që gjithë ditë, ama gjithë ditë kemi qenë direkt lidhur me Selinë Natos në Bruxelles. Ne kemi pas reporterin tonë, Ekrem Krasniqi, i cili gjithë ditë i ka marrë informacion të sakta nga gjitha zonët operative dhe ato zonë operative të luftës së ushtrisë lindëtare të Kosovës, ne kanë ofru neve shënimet e sakta, informatat e sakta, dëshmit, argumentet e bolshme, të cilat ne ua kemi transmituar dhe ua kemi përcjell në mas Selisë Natos në Bruxelles. NATO-ja dhe Bashkësia Evropiane, krejt këto shënime, çka ka bërë Serbia mbi shqiptarët, mbi civilët në veçanti, mbi vrasjen e fëmijëve, mbi dhunimin e grave, mbi dëbimin e 1 milion shqiptarëve, në djegjen e 120.000 shtëpive shqiptare që ndikon vetëm dëmë materiale, kushtrim sadiku janë rreth 140 miliard dollar që Serbia pushtuese ja ka borx Kosovës nga vitin 1844 në 1999. E të mos flasim për viktimat në njerëz, për viktimat civile që veç prej vitit 1844 deri sot janë më shumë se 570.000. Dhe këto rinia duhet mi ditë, sepse ata nuk dinë që ka Serbia. Pa pas këtë libër ndor, ata nuk dinë që ka Serbia. Nuk e dinë që ekziston një shtet... Për rinin e ka jo, fjallën. Për rinin, që ka lindë mas vitit 99. Nuk e dinë që ekziston një shtet dhe një pushtet, gati që 200 vjetë, që është genocidal, që është kriminal, që ushqim e ka u rrejtin patologjike ndaj racave tjera. Leta dinë bre, se kemi fakte miliona ndaj racave tjera, e sidomos ndaj racës shqiptare. U rrejtje patologjike. U rrejtje patologjike. Pse është racë superiore. Ata e konsiderojnë vetën racë superiore. Serbët e kipo, sot vjen bolla, se kanë vra grafmi, vjen shumë krenara.